Po që të punë një Ama gram? më Më falni. Po sonde. Po ka Ku? I gani. I pa kontë vjetë. Hajt, mëre. U fut në krevat, baba, e pash dhe unë. Sa zbunë? Qëta më kanë shti? Sa zbunë? Po, Kjo është hera e parë dhe fundit që e bën seriozisht. Më fal, më fal. ua, Më ka vështirë që A të preka? Se është këtu. Po që, më ka shtë se tutesh. E para dhe fundit që e bën. Arivi dreqi. A jo me qatë tha. Çfarë lojë kjo ti e para dhe fundit që e bën. Sa u të krevati limi, çka ke që po kët? Thjesht i keni ngjit krevatin. Shumë gjesti ulet nga ana jote ta bësh. Të vi tu nga vika se edukatën tënde Si e burr, tregon. o gani. Ta bësh. Si e burr po sule dhe jam. More qa vesh. thua mi, a more Je vesh krevat gani? More vesh neve. A more vesh gani? Në sy apo Po s'ka të ba, bësh a? të tjerët. Ku shkem qënë televizion. Kjo është hera e parë dhe fundit që e bën. Jo, shkë, shkë gjest ma i ullt, mo, Edhe nuk... as nuk duhet ta kishe bë. Ua. Apo kemi rënë. E ka me mula, le, pse Kjo qa është shumë e problemi kishe ndershme, ti? Gani, të lutem ki shne, thash, kujdes, këtë ë? Unë jap dorëheqje nga ky moment për këtë gjest. Unë nuk, Situatën që e bëre. nuk, Ua, Po, sa më kurra, punin. Ua, ti më prej thojma, ti çfarë thoj Kam gëthoj. shumë respekt, ama kjo tjetë e fundit që e bën në mënyrë. Hajde se e kapëm me ganiun në krevat. Ua. Alba ishte shaka. Ua. Alba ishte shaka. Shikon ka të reja. Ka ndodhur çudira. Gjëra nuk janë më shaka. Para të papara. Do qohesh ti apo jo? Tu po bëhet nami. Olo, olo. Është shumë gjest i ulët nga Ua. Qa bani, qa bani? Nuk qohesh për çfarë qohet femre? O gani. Orë të krevati limit. Prit pak ndërgjegja për situatën që Ua. Si po më dashë më rësh. Edhe bashkan gjithesh me përtalljen e tjerëve gjithë Ua. bashkë. Ti pas ke qenë i paftyrë të Si Si baka është puna? Jo, Ta marr vesh. ul ul të ana Tani limit, Nikolini ul gania se të kishte- limit. fundit që e bën këtë. A u çu të fort. Kulimi dhe yri Gani. Ul të krevati limit. Po Ose që ul krevat fysyo soj. më sarra. Ço kam? Fli gjom aty, aj. Ço kam? Jo. Ço kam? Jo, do pse? Raporto. I shuki, i shtu i ke i tjetrit. Kjeu me, kjeu me. Ti me këtë gjithë që e bëre, vetëm njëri nuk mund llogaritet. Ua. Nuk mund llogaritet, ishte gjithë. Ua, është e ishte si bën drama Ja. kot. ë? Ua. Se Tas. unë isha e zgjuar, po po mos isha unë e zgjuar, që Eko. nuk ishe boti. Ua. Ja, tash, tash. Ja. Unë isha mirë, isha në drejtësinë time, po mos isha unë në drejtësinë time, çfarë do bëhet? Oh, shë që ka po veni Mos u shtri aty. Alban. Në shtëpi e gjysha, mo me njolla. Mos u shti me pantallonat lame. Mos u shti me pantallonat lame. Imagjino Frederik, a ul të krevati i limi, dagu? Ka dhe limin. E ka hum Po su zverë, po su zverë, që ke, su zverë dhe. Se Çat zuni, Na kesh pi, pi. çat zuni. Ua. Keni katër veta me krevat. Përdauri. Ta tha shumë mirë. Hera parë dhe e fundit që e bën. Nga ana jote si mashkull është gjest shumë i ulët dhe nuk duhet ndodhe më. Edhe për këtë gjë do merrni vesh edhe më ndryshe se kjo muhabet nuk mbaron këtu. Këtë gjë ta ke shumë mirë parasysh. Edhe po flas seriozisht në sy. Se më duket se pas ke marrë fare situatën seriozisht. Ua. Shqyqyr unë që isha zgjuar, po në rast se unë nuk do isha zgjuar, çfarë do kishe bërë? Do kishe vazhdu të qëndrosh aty? Ua. A do kishe vazhdu të qëndrosh aty? Pyetjet bëra. Ua. Do kishe vazhdu të qëndrosh aty në rast se nuk do isha zgjuar? Ua. Pyetjet bëra. Do kishe vazhdu të qëndrosh aty? Ua. Do kishe vazhdu të qëndrosh aty? Ua. Do merremi vesh. Ua. Edhe për për ju, po e dëshmoni gjithë vetën. Ku çon ka qefi juaj? Po jo, se s'është normale. Ku është ky që ka ikë kështu mes natës? Pas ka po ve. Ja u futi tonëve. Frederik Ha. I qik the O, kokën Frederik, mrapt. Ka për Vez Alba, hajnë Vez Albës ty në punë apo? Ku që ka bo? Vez Alba. Ta dish? Jo që je tall me mu, po je tall me shokun tënd Limin. Se nuk bëhet ai gjest nga ana jote si mashkull që e thu vetes. Je shumë njeri, nuk e di, pa cip komplet. Kjo pendu mu, njëkohësisht edhe Limin. Edhe as nuk je fare seriozisht situata. Po shko bashkoheshe me gjithë tjerët që përtallin. Ty po të shoh sy, ta dish se për këta tjerët, për këta tjerët nuk më intereson fare, se e kanë dëshmu veten me kohë. Për ty, nga ana jote, nuk e prisja që ti ta bësh këtë Unë gjest. si motra Limit që jam, ta dëshmoj që Limit nuk i plas fare qa ke bërë ti. Një me a? Po, mund t'i futesh krevat E, ka po. herë duash. Edhe mund të flisi sa doni nga opinionet e tuaja, asnjëherë nuk kam ndërmend që të bie pre. Ua! As nuk më interesojnë fare opinionet e juaja. Ua! Ama s'ka në gjo, Ganiu ishte pishëm nga troj krevatin, tash i këtu kështu jemi. Po, Qa të bëjmë ne, ne s'dim ku jemi. Unë po, plus pa rrym, Po, Jo, pse ditën që u qutë, ajo që i ky dy Pa, herë që be. më fal, ti shkove ke krevati asaj apo i ja, te i limit? limit. A, be, ke qenë ke krevati i limit, më rregull jeti. Ti të pusi janë bashkuar këta. Hajde këtu i taj me... O Riku, Në ndërprin masazhin. qa mora veshun? Po pse rri me syza, më i ke sytë e mirë? Po kam frikë se do në ma fut tonë, më ne. Po të futem me krevat pastaj. Prandaj, masakrohem. Shive si po fle ai nga, me fytyrë nga ty, është gati. Sa të vi, thot Riku, se e rregulloj unë, thot Andrea. Hajde shpyrt, hajde. Aty a bashkoj gjithë tash i krevat. Tan, tan, qa, këqi, këqi, qa, këqi, këqi, qa, këqi, këqi, qa. Jam të dek. Jo, pa. Kujdes se doli Elinara përpara. Ai është i duri. Aty dori. Ka shku në plevist tani ti sot. E, gjoni pak. Po s'qe kështu majni men, ka shku në plevist tani. O, bi, ka shku në plevist tani. Edhe e, ka thënë, ka një myri në krevat. Fezë të ardh limi me tren. Për qa ka një ashtu ata? Te kreveti jot ke shpi. Për qa vlla me hi? A s'e ka qa Vëshina me kreveti bi? ata? Vëshina. Po tash i tjetra ishte në gjumë ata. Jo, me bi, se s'ka në gjomë se O, Lim nuk ishte në gjumë. Kjo Valla, se që valla, të si ka... punën tate ti. Te kreveti... Mos hi mos, a kera parë Te dhe kreveti jot ke shpi? O vllai, nuk e më intereso ki krevatin tonë. Po Mos hi qana. marr krevatin. Era parë e funit. Hajgare kem të mësu. Po hajgare, po për ato nuk është hajgare as për mua, hajgare për ty e për tjerë. Mos Ka shumë bërë pre ka thonë. provokime. Nuk e më intereson, Mos e po si mund mos e- krevat tem, Po s'ke. si mo, ti ki drejt me më thonë birë, ajo është kodre. Edhe ajo ka drejt me S'ka drejt, se O, se vllai, preka krevetin Nuk shtrihesh e dot ti zonjë, me bir. ta, o shok. Jo bre birë, Po, se pra, se pse po ka hi? Hina krevetonin, ti ki... Mos e bë mo, ti e ki kaq e drejtën ka e thënë. plot, Tani në rregull jem, sa i Në përket rregull. kësaj. A jem në rregull? Rregull pra. Ua! Zemër shtrihem. Ua! Plebic mbrëmë. Thirrëm plebic. Po mi. Rob, janë do rregull aty që si keni lexuar. Po ta bre të mbim. Vëllëzimi, rob, nuk e lejoj. Nëse vazhdon Jo, jo. njoni ka me kap keq punën me mua. Jo bir, jo. Jo se nuk... Shakaja ka limit. Shakaja ka limit. Tash më ka thënë. Apo dhem? Po po ndëm, po pse s'm ndëm? Apo dhem na fal atëherë. Se kam me ty olla, ti vazhdo bëj si dush. E, une Ko me nguc sa të muj, edhe ko me bullizu, edhe ko me ofendu, edhe qa mos, qa të më vjen pigo e ko me i thonë. Ti thuj ç'a dush, Po. olla, edhe kur dush. E, Faleminderit ka. Po, ti je ti punën e vet. Po do të më unë do të me doru, si pas të e birë. Nuk e ka. ka luftën me ty, as nuk ka si gjë. Jo, mëre se s'po, po s'bona, nëse, po s'hina, po s'hina mëre në luft me to, ti djaj. Se s'mjena ma, do në, ke hajgare, sa për më, ti djaj. Hajgare nuk është me hi tjetër së kërvat, o nish. Se preka bë, nish, nuk ta Po, për, nuk e, nuk e për. Po nuk e preki, po, e po jo, ti djaj, as, nga, nga mu që po të mi, jo, jo me, jo me ty se se, o, ti djaj, nga mu. Jo, jo, ki, po jo. Tjetër, maj pasoja. O, këtu pasoja do me me majtë se cili për veti, bje. Po, pasoja të maj. Po, i majën, i dalë zot vetit, kalë më stanin. Hajtë më se ki gajle. Unë kishe pe... Qa kishe pe Po, jo, jo. Jo, sa i përket asaj se nuk e puna me, me tendencë, te edhe mirë. Po s'ki shansë shok me tendencë. O, nuk e kam, a pëdem, po... Lojë që amër O, i dalë... e pranoj. Nga mu, mrena lojës. Mrena kuadrit lojës, nuk, nuk e ngucas, nuk e, nuk i thash kurgjo, se qash debel nuk jam. Se di unë sa të ti, po në qoftë se kish nuk i hinë kërvat aty. Nuk e Si boni Zholin. As, as, e, ma vese se... E. Po s'ki fajti se pak që po kur t'jep konfidencë aty, edhe... Jo, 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 ka konfidenca, ke, ke në ko, në ko, sa zot lojës. Jo, jo. Jo, jo, bir. Dallon me nguc edhe dallon me, me hi krej që është në kërvat. Po veç u afrova, nga, Murin, me dalë me ba atje. po bir, Kjo kërvati jem. në rregull. Që të kreve, do me thonë nuk i afrona. Nuk ta, o nuk ta preke. O s'ta, ani këtina. Është njësoj si O që ka bir, thënë Li. këtina po më vje keq, po këtu në qelime mro kjo se këshyri Unë lemo ka që më ka të thonë. në fer.